Të një imaginane, ju në Amerikë, në të bashkore, me 6.000 njërë ishtë obese. A i s'ka asë një perspektiv këtu shikoj, po ashtu, po ashtu. Kam parë shumë fëmi që vinë me prindrit e tyre, këtohet, janë obese, janë shumë të shëndetë me një peshtë madhe, do shtatë frikshme, mirë po habitin që prindi, nuk habitet prindi, edhe vazhdo të më sjell vetëm për të parë jo kata qpime të gjera, kur i thuaj që nuk është punë e qpimit këtu, se a i s'ka zjo, u shkjo që qëfare prep të djallë të vajzë, kur do rritet, se të fillon diabeti 25 vjeç, 30 vjeç dhe fillon insulina, fjala vjen, që është shumë e shpesh. Kështu që mendoj që duhet kujdesi jashtëzakonshëm, kjo është sëmundje e shekullit, domethënë ka qenë edhe në shekullin e 20, pas luftës së dytë botërore, ka qenë shumë tani edhe në shekullin e 21, e shof, se nga njerë ka edhe problemi, janë të dyja, domethënë mirëqenia dhe varfëria dalin të dyja në një majmali. Ka njerëz që kanë një mirëqenie të jashtëzakonshme që duhet ta shfrytëzojnë këtë në mënyrë shumë të gabuar, duke ngrënë e pirë pa fund dhe duke mos përvizur dhe duke bërë nga 120 kg, ka të tjerë që janë të varfër që nuk mund të hanë ato ushqime që ndoshta rekomandohen, me fjalë të tjera, hanë vetëm brumra, do më thënë e përbalojnë me brum, me buk, edhe me vlojet të tila. Dhe prap të dyja në fund sillin të njëjtin rezultat. Exakt. Do më thënë të dyja dalim në një shpat mali të barabart. Prandaj në të dy rastet, kjo duhet të ketë relativisht kujdes, edhe për këta dhe këtë kategorin tjetër, por më shumë janë këta që kanë mirëqenje, si do të janë të rezikuar dhe nuk e kuptojnë. Unë nga njëherë ndodhem në këtë se nuk e kupton rezikun që kërcënon. Vetëm kur i vjen, kur bën infarktin, pas e kupton se çka bër, por kam parë dhe raste që me gjithë infarktin që ka bër vazhdon, nuk nxjerr përfundime. Pra dëshira për të ushqyer në këtë rast është më e madhe. Është shumë më e madhe, ndërsa unë nuk respekton asnjë rregull ndaj këtij. Si shton nga njerë që jo, unë nuk e eq një kile verë, unë do t'a pilet, vdes për para, po vdesin gopu. Është një shpreje shumë banale, një shpreje që s'duhet të eksistoj. Por kjo varet nga edukacione, kjo varet nga edukimi familjar, dalet nga prindri. Sa prindri të meren me fëmit, zanjë, është shumë e rëndësishme që duhet t'u rishë fëmive në kokë. Është sakrificë madhore, po fëmija nuk bëhet. Në qofë se ne nuk i rrim në kokë, në qofë se ne nuk e kontrollojmë, dhe në qofë se ne, sepse shoqëria sot, kur del jashtë ai, ka lloj-lloj fëmish, etjera, dëgjon çudira, dhe vjen dhe thotë që kështu bëri ky, ai bëri kështu, unë do ta bëj kështu, edhe këtu është tërë problemi, një edukimi prindror, familjar të fuqishëm, që ato që dëgjon atje nuk janë të vërteta, pjesë e tyre që dëgjojnë me të tjerë, po ti do bësh kështu siç themi ne. E kjo është vërtet shumë e rëndësishme.